Ju përshëndes të gjithëve shikues të ABC News, mirë se vini në News Hour për të parë së bashku zhvillimet më kryesore të deri tanishme. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve e lë vulën e Partisë Demokratike sërish Lulzim Bashës, por e zbret atë nga kategoria duke e konsideruar parti të dytë të opozitës dhe forcë të parë. Ilir Metën që drejtoi koalicionin Bashk Fitojmë. Basha do të mbajë vulën, ndërsa Meta dhe Berisha do të gëzojnë më shumë komisioner numërues, por edhe para në zgjedhje. Lulzim Basha u rrëzua këtë të enjte nga një institucion i cili vazhdimisht kishte qenë në krah të tij dhe kundër Sali Berishës. Komisioni i ankesave dhe sanksioneve në KQZ nuk pranoi që të njihte Lulzim Bashën dhe PD-n si forcë të parë të opozitës, por këtë pozicion ia fatoroi Ilir Metës, i cili zyrtarisht drejtoi koalicionin Bashk Fitojmë. Me shumë mic votash vendosi Rëzim në kërkesa angjimore numër 93 datë 28.2023 dhe vizituar nga Partia Demokratike e Shqipërisë. Kështu Ilir Meta, deri në vitin 2027, me ose pa Berishën në krah, do të ketë më shumë komisioner, më shumë numërues dhe më shumë financim shtetëror për zgjedhjet. Por Kasi nuk humbi kohë dhe balancoi menjëherë vendimarrjen, duke rrëzuar pak më të më pas edhe Berishën, por për një çështje tjetër, as pak të re. Ky grupim pretendon se ka kryer zgjedhje, të cilat po ashtu janë kontestuar nga sekretari përgjithshëm i atij grupimi, që njeh nga ai grupi, dhe më tej në regjistrin e partive politike nuk kemi më asnjë regjistrim të ri të ri zgjedhjes së pretenduar të zotit Basha. Kur të fitoni gjyqin, me që jeni dhe dashamirës edhe po bëni bashk, të më dhenë për të kryur një strategi mbrojtje shumë cilësore, por të fitoni, hajden, po fitojni njërë, por se... Do të kisha vlerësu shumë që këtë debatin që tendenciosi, hetusi, kështu ta evitojmë. Komisioni për i rithimilimit, se që ka një termë, nuk ka kryetar Sali Berisha atje, fare. Do më dhe Sali Berisha, e ndjen ai shumë vetën kryetar, sa dhe në gjukat nuk kanë tentuar të shkojë. Kështu, si që bëri në 14 maj, edhe për 24 shtatorin e Kuksit, KQZ-ja nuk pranoi të regjistroj PD-n e emër të Berishës, dhe Berisha, edhe pse e dinte rezultatin, nuk u dorëzua dhe konsumoi çdo hallë ligjore, në përpjekjen e tij për të thënë se ai është drejtuesi i vërtet i demokratëve. Si në 14 maj edhe në zgjedhjet e pjesëshme për Kuksin, Foltore e Berishës do të hynë në siglën e Partisë së Ilir Metës në koalicion, ndryshe nga zgjedhjet e 14 majit nuk do të jetë PPD-një Evangjel Dulles. Mbrëmje është afati fundit i regjistrimit të koalicioneve në Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. Sali Berisha gjen sërish streh tek Ilir Meta. Kandidati i tij Emri Vata për Kuksin nuk mund të ishte në garën e 24 shtatorit nëse Ilir Meta dhe Nart Ndoka nuk do të krijonin koalicion mes tyre. Emri Vata që fitoi primaret e Foltores do të jetë në garë në të njëjtin emër si ata që garuan më 14 maj, koalicioni Bashk Fitoj me drejtues Partinë e Lirisë. Ndryshe nga 14 maj, Evangjel Dulle i PPD-njës nuk është pjesë e koalicionit, por mungesa e tij nuk është politike, se sa për shkak të numrave modeste të PPD-njës në veri. Por në letër, Sali Berisha ka vënë sërish veten dhe sërish emrin Partia Demokratike e Shqipërisë, së cilës nuk i ka as vulën e as logon. Heqje e emrit të PD-shës duke çështje kohe nisur nga vendimarrjet e mëparshme të KQZ-s para zgjedhjeve lokale të 14 maj. Por këtu dilema nuk lidhet me Berishën, por me Lulzim Bashën dhe me atë se çfarë do të bëjë Partia e Demokratike. Megjithse ka afat deri të premte në mesnat, Lulzim Basha ende duket i pavendosur, ndërkohë që KQZ-ja vendosi që dy komisionerët e opozitës t'i takojnë Partisë së Lirisë si partia opozitare më e votuar, me kontributin edhe të elektoratit të Sali Berishës. Burime pranë PD-s si pohuan ABC News se po shqyrtohin të gjitha opsionet në shërbim të votës opozitës, por ndërsa orët kalojnë dhe afati skadencës afrohet, duket se mundësit janë që Lulzim Basha të mos zhgënjej sërish dhe të lërë Partinë Demokratike sërish jashtë sfidës ardhshme elektorale. B.
Mbi 12.000 rënj kanabis u asgjësua në një operacion të madh antidrog në Shkodër në operacionin nga ajri dhe nga toka u angazhuan 500 efektiv dhe 50 forca renea. Autorët e kultivimit të bimëve narkotike janë ende të pa identifikuar. Mbi 12.000 bim narkotike janë asgjësuar gjatë një mega operacioni antidrog të zhvilluar në Shkodër. Në këtë operacion u angazhua nga toka 500 efektiv të policisë së Shkodrës, 50 forca të repartit të renea dhe të FNSH-s Tiranë dhe Fier, të cilët kanë bërë ndërhyrje nga ajri për shkak të terrenit të vështirë. Mësohet se në kuadrët e operacionit Fly janë asgjësuar nëpërmjet djegjes në total 12.831 bim narkotike cannabis sativa. Autorët e kultivimit të këtyre bimëve narkotike janë ende të pa identifikuar. Efektivet e repartit të renea janë transportuar me helikopter pasi bimët e kultivuara ishte një teren shumë të thellë malor dhe me rrezikshmëri të lartë për jetën e punojësve të policisë. Gjatë mega operacionit nga ajri morën pjesë efektiv të repartit të renea dhe grupe hetimore. Efektivit të reneas me anë të helikopterit mund të mbërrinin në vende të ndryshme në territorin e fshatit Palaj, njësi administrative Shosh, ku ishin kultivuar bim narkotike. Nga këto zona, policia asgjësoi nëpërmjet djegjes 2220 bim narkotike cannabis sativa. Gjatë këtij operacioni në vijim nga toka, shërbimet e policisë së Shkodrës dhe të FNSH-s Tiranë dhe Fier, nga terrene të vështira malore në Mnel, Shllak, Temal, Vilz, Prekal, Ura e Shtrenjtë, Kir dhe Ana e Malit, asgjësuan 10.611 bim narkotike, cannabis sativa. Ndërkaq, policia vijon punën për identifikimin dhe arrestimin e autorëve të kultivimit të këtyre bimëve narkotike të asgjësuara gjatë mega operacionit. Vetëm në 8 muajt e parë të këtij viti, policia e shtetit ka zgjësuar 2 herë më shumë bim cannabis sativa krahasuar me një vit më parë. 111 persona janë arrestuar si të dyshuar për kultivimin e lëndëve narkotike, ndërsa 114 zyrtar vendor janë proceduar për shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi. Në 8 muajt e këtij viti, policia e shtetit ka dyfishuar asgjësimin e bimëve të kanabisit. Mbi 289.000 bim dhe fidan cannabis sativa janë asgjësuar që nga fillimi i vitit në të gjithë territorin shqiptar. Numri më i madh i tyre janë asgjësuar vetëm në muajin gusht. Gjithsej janë identifikuar 202 autor si kultivues të kësaj lënde narkotike, por vetëm 111 prej tyre mundën të arrestohen nga policia. Në 2022-shin, u zbuluan dhe asgjësuan me djegje rreth 116.000 bim, pra shumë herë më pak se sa në vitin 2023. Më së shumti, bimët janë zbuluar nga fluturimet ajrore që policia e shtetit ka kryer në bashkëpunim me Guardia di Finanza Italiane, si dhe nga monitorimi i territorit nëpërmjet dronëve. Parcelat janë konstatuar në zona malore, tokë papronar, ku identifikimi i posëduesve të drogës bëhej edhe më i vështirë për forcat e rendit. Shkodra, Fushkruja dhe Lezhë janë zonat ku janë asgjësuar më së shumti bimët dhe fidanët e kanabisit, e më pak në qarqet e tjera të vendit. Sipas të dhënave të policisë, 246.357 janë bim kanabisi dhe 21.713 janë fidan. Sasia më e madhe e bimëve u zbulua në muajin korrik dhe gusht, u asgjësuan deri në 70.000 bim. Përveç 111 personave të arrestuar, 63 të tjerë vijojnë të jenë në kërkim. 29 persona po hetohen me mas më të butë sigurie. Gjatë operacioneve të policisë, janë zbuluar raste kur kultivimi i drogës është favorizuar edhe nga zyrtar lokal, si kryepleq fshatrash apo drejtues të njësive administrative, që nga fillimi i këtij viti janë proceduar penalisht për shpërdorim detyre dhe moskallëzim krimi 114 persona. Ish-kryebashkiaku i Bulqizës Lefter Ralla do të shkojë zyrtarisht si i pandehur në gjykatë. SPAK mbyll hetime dhe akuzon atë për shpërdorim detyre dhe shkelje të barazisë në tendera për një tender në vlerën e 3 milion eurove. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka marrë të pandehur ish-kryetarin e bashkisë së Bulqizës Lefter Ralla. Ai akuzohet për shkelje të barazisë në tendera dhe shpërdorim detyre, ndërsa dosja është dorëzuar në gjykatë. Për veçalës të pandehur janë marrë edhe 11 persona të tjerë, mes të cilve
edhe ish nën kryetarja bashkisë në Kelejda Leshi, bashkë me 5 zyrtarë si dhe biznesmen që kanë përfituar tenderin për ndërtimin e usjellësit të Bulqizës. Ish kryebashkiak u arestua në mars të këtij viti për abuzimin me tenderin me vlerë 3 milion euro. Nga hetimet ka rezultuar se Alla ka favorizuar dy kompanit, England SHPK dhe BEIS SHPK, të bashkuara në një të vetme, për të fituar më pas tenderin me një afat 10 mujor. Si pas pak Lefter Alla, në bashkëpunim me nën kryetaren Leshi, por edhe zyrtar të tjerë, kanë miratuar kritere për të favorizuar firmën pjesëmarrëse në tender, por punimet në të vërtetë realizoheshi nga një tjetër kompani që rezulton në emër të Aqif Koneshës, një afër mi ish kryebashkiakut. Si pas prokurorisë, firma fituese paraqiste vetëm dokumentacionin dhe punimet kryeshi nga kompania e Koneshës. Gjatë fazës e hetimit, Alla ka mohuar përfshirjen e tij në këtë tender dhe i ka cilësuar akuzat e prokurorisë politike. Unë jam Arlin Disa, live nga Adana, dhe ky është ABC News. Kazakistani do të hap ambasadën në Tiranë, po ashtu mes dy vendeve do të ketë edhe një linjë direkte ajrore. Këto konfirmuan gjatë vizitës së presidentit Bajram Begaj në Kazakistan. Presidenti Bajram Begaj po zhvillon një vizitë zyrtare në Kazakistan. Begaj u prit përmes një ceremonie shtetërore nga homologu i tij Tokajev, me të cilin bisedoi për të gjitha hapësirat ku mund të bashkëpunojnë më shumë dy vendet. Njëra është në funksion të turizmit në vend, në kushtet kur edhe Shqipëria dhe Kazakistani kanë miratuar marrëveshjen një vit më parë për heqjen e ndërsjellë të vizave. Një interes tjetër të veçantë pati në drejtim të vendosjes si një linje ajrore të drejtë për drejtë ndërmjet Kazakistanit dhe Tiranës, e cila do t'i shërbejë turizmit. Më shumë bashkëpunim edhe në ekonomi. Gjetjen e mundësive të bashkëpunimit midis dy vendeve në fushat me interese reciproke, siç mund të jenë energjia, infrastruktura, bujqësia apo nxjerrja dhe përpunimi mineraleve. Dy presidentët patën qëndrim të njëjtë dhe për hapjen e një ambasade të Kazakistanit në Tiranë. Një çështje me rëndësi tjetër që u diskutua ishte edhe hapja e një ambasade të Kazakistanit në Shqipëri, e cila u mirëprit nga ana e presidentit Tokajev. Presidenti pati dhe takime me zyrtar të tjerë të Kazakistanit. Ai u prit dhe nga kryetari i Senatit të Republikës së Kazakistanit dhe diskutimi u fokusua tek rëndësia që kanë marrëdhëniet parlamentare në afrimin e mëtejshëm të dy vendeve. Bukurit natyrore të Shqipërisë kanë tërhequr një numër të konsiderueshëm turistësh nga Izraeli. Zëvendës kryeministra Belinda Balluku në forumin e biznesit Shqipëri-Izrael theksoi se edhe marrëdhënie tregtare midis dy vendeve kanë pësuar rritje. Turistët izraelitë që kanë zgjedhur Shqipërinë për të pushuar kanë pasur një rritje të fortë gjatë viteve të fundit. Zëvendës kryeministra, njëkohësisht ministra infrastrukturës dhe energjisë, gjatë fjalës së mbajtur në forumin e biznesit Shqipëri-Izrael, theksoi se vetëm gjatë këtij viti në vend kanë hyrë mbi 6500 turistë izraelitë. Gjatë vitit 2022, numri i vizitorëve izraelitas në Shqipëri ka qenë 7.326 dhe u rrit krahasimisht me 2021-in 61%. Ndërkohë që nga shifrat e marra nga Ministria e Turizmit dhe nga Drejtoria e Kufirit të Policisë së Shtetit, deri më tani në 6 muajt e parë të vitit, numri vizitorve është 6500, kështu që padyshim 31 dhjetori do mbyllet me një numër rekord. Po ashtu edhe marrëdhënie tregtare midis dy vendeve kanë njohur intensifikim gjatë viteve të fundit. Sektorët prioritar janë energjia, teknologjia dhe infrastruktura. Shkëmbime tregtare midis dy vendeve tona në për vitin 2021 ishin 40 milion euro. Ndërkohë, të realizuara për vitin 2022 kanë qenë 57 milion euro. Për periudën 6 mujore të 2023-shit kemi arritur në 21 milion euro dhe unë shpresoj që të kalojmë atë të vitit 2022 pasi kjo është sfida jo. Aktualisht në vendin tonë operojnë 105 biznese izraelite në fusha të ndryshme si ndërtim, tregti dhe energji. E
Ekonomia ka pasur një ecuri pozitive në pjesën e parë të këtij viti, por problem mbetet konflikti armatosur në Ukrainë. Në një raport të fundit, Banka e Shqipërisë analizon se rritja e çmimeve në tregun ndërkombëtare mund të ndikojë sërish në ekonominë shqiptare. Gjatë javës së fundit, nafta në tregun ndërkombëtare tej kaloi çmimin e 90 dollarëve për fuçi. Ecuria e ekonomisë shqiptare vlerësohet se ka pasur ritme të kënaqshme në pjesën e parë të vitit, por përsëri përballet me një sër rrezikësh. Sipas Bankës së Shqipërisë, ato lidhen me pasigurinë që sjellin zhvillimet gjeopolitike dhe tregjet ndërkombëtare, por edhe me ecurinë e inflacionit dhe ndikimin e rrezikëve të tregut. Banka Qendrore thekson se mbetet e rëndësishme që të vijojnë politikat ekonomike që synojnë ruajtjen e stabilitetit makroekonomik. Gjatë javës së fundit në tregjet ndërkombëtare është konstatuar një rritje çmimit të naftës, e cila ka tejkaluar nivelin 90 dollar për fuqi. Kjo pasi Arabia Saudite dhe Rusia shkurtuan prodhimin e naftës. Kjo tendencë ka një impakt edhe në çmimet e karburanteve në vendin ton, megjithëse ne furnizohemi në bursën plac. Po ashtu, Shqipëria është ndikuar direkt edhe nga çmimet e produkteve ushqimore në tregjet ndërkombëtare. Ukraina është një ndër furnizuesit kryesor të botës me drith apo vajra dhe aktualisht nuk ka një marrëveshje për eksportin e tyre në Europë. Në një analizë të zhvillimeve ekonomike, Këshilli Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë thekson se rritja ekonomike në pjesën e parë të vitit erdhi si pasojë e rritjes së konsumit dhe investimeve dhe nga përmirësimi i bilancit të pagesave. Ndërkohë, kjo rritje ekonomike u shoqërua me rritje të punësimit të pagave. Pavarësisht rritjes së normave të interesit në nivelin më të lartë në dekadat e fundit, rezulton se depozitat dhe kredit kanë vijuar të rriten edhe pse ritmet ishin më të ulta në krahasim me periudat e mëparshme, duke reflektuar ndikimin e kursit të këmbimit të lekut. Ju ftoj të mbishni Radion ABC News në valët 105 FM. Do të përditësoheni me zhvillimet e fundit në 105 FM. Ndërsa të hënën is viti i ri shkollor, Ministri i Arsimit ka shtyrë për herë të dytë tashmë deri më datë 10 shtatora fatin e regjistrimit të nxënësve të klasës së parë dhe të 10. Deri tani në këto klasa përmes platformës eAlbania janë regjistruar një numër thuajse i njëjtë nxënësish me shtatorin e kaluar. Prindrit që nuk i kanë regjistruar ende fëmijët në klasë të parë kanë dhe një tjetër mundësi. Ministri i Arsimit shtyua fatin sërish me 3 ditë. Vendimi vlen dhe për nxënësit që do të nisin gjimnazin apo shkollën e mesme të orientuar. Sipas drejtorisë së përgjithshme të arsimit parauniversitar, regjistrimet do të zgjasin deri më 10 shtator. Procesi shtyhet dhe për të rinj që duan të nisin shkollën e mesme profesionale apo gjimnazin me kohë të pjesshme. Regjistrimi i nxënësve për vitin shkollor 2023-2024 për shkollën e mesme profesionale dhe gjimnaz me kohë të pjesshme mbi 18 vjeç do të vijojnë të mbeten të hapura deri në datën 30/9/2023 ora 23:59. Kjo është hera e dytë që Ministria e Arsimit shtyn afatin e regjistrimeve. Fillimisht ai përfundonte me 1 shtator, u shty deri me datë 4 dhe tashmë deri më 10 shtator. Një ditë para nisjes së vitit të ri shkollor. Aktualisht, sipas ministrisë, në klasë të parë janë regjistruar rreth 29.000 fëmijë, ndërsa në klasë të 10 rreth 27.000, shifra të ngjashme me ato të një viti më parë. Në Shkodër, një qark me shumë zona të thella malore, problem mbetet refuzimi i mësuesve për të shkuar në fshatrat e largët. Drejtues të arsimit thonë se në shumë shkolla në këto zona nuk janë rikonstruktuar dhe bëhet mësim në kushte të vështira. Ku vetëm pak ditë ndaj nga nisja e vitit të ri shkollor në vend, në qytetin e Shkodrës, 96 institucione arsimore do të hapin dyert. Ndryshe nga një vit më parë, këtë vit pritet të ulen më pak nxënës në bankat e shkollave. Krahasuar me një vit më parë, sigurisht ka nxënës më pak, nëse do i referohemi maturantëve, ka nxënës më pak, duke qenë. Por kjo është për shumë faktore, jo vetëm fakti që njerëzit lëvizin, por edhe rënja e numrit të lindjeve që vit mas viti sigurisht do ndjehet. Edhe për këtë vit, godinat e shkollave kanë njohur ndërhyrje pjesore, ndërkohë që nevojat janë për rikonstruksione të plota. Si në qytet, edhe njësitë administrative
ka shkolla me problemet e theksuara infrastrukturore. Pushteti vendor edhe ju të gjithë bashk, së bashku me pushtetin, jeni të njohur tashme me gjendën infrastrukturore të institucioneve arsimore të bashkisë Shkodër, kanë nevojë për ndërhyrje shumë të mëdha. Kena shkolla në mes të qytetit, siç është shkolla Andramjeda, ose siç mund të përmendim edhe shkollën Dëshmorët e Prishtinës, që vit mas viti vetëm janë bërë merremetime dhe sistemime të vogla, por janë shkolla që kanë nevojë për ndërhyrje më thelbësore. Sistemi arsimor po përballet edhe me refuzime të mësuesve që shkojnë drejt zonave të thella malore për të dhënë mësim. Një prej këtyre rasteve është shkolla e Thethit në Dukagjin. Në zonën e Thethit kemi një problematikë që shpeshherë kemi pas probleme në plotësimin me personel mësimor. Janë krijuar hapësira për të pas vende vakante për mësues, por largësia e këtyre zonave nga qyteti e ka bërë shpeshherë të pamujtur me ofru shërbimin e mësimor atje. Këtë vit shkollor në arsimin bazë në Shkodër ulën në bankat e shkollës 11.777 nxënës, ndërsa në atë të mesëm 4.017 nxënës. Nga viti në vit po rritet interesi i nxënësve për arsimin e mesëm profesional. Në Lezhë dhe Sarandë, dy qytete bregdetare, konfirmohet se shumë nxënës që nisin arsimin e mesëm janë regjistruar në degët hoteleri turizëm. Të rinjt po orientojnë gjithnjë dhe më shumë drejt arsimit profesional. Në shkollën profesionale Kolin Gjoka në Lezhë ka një rritje të numrit të nxënësve dhe sidomos vajzave. Për vitin 2023-2024 janë regjistruar 120 nxënës. Hoteleri, turizmi dhe teknologjia informacionit janë degët më të preferuara, por nuk mungon interesi edhe për degët e tjera. Drejtuesit e shkollës thonë se jo vetëm interesi, por dhe cilësia e mësimdhënies kanë sjellë këtë rritje të numrit të nxënësve. Nga vitin vit kemi rritur qoftë numrin e të regjistruarve, por më së shumti jemi fokusuar tek cilësia dhe këtë vit shkollor, edhe pse regjistrojmë deri me 30 shtator nxënës në klasë të 10, ne kemi një rritje qoftë sasiore edhe cilësore të nxënësve, dhe ajo që na bën shumë me krenar dhe të lumtur është fakti që mbi 70% vajza janë regjistruar këtë vit në krahasim me një vit më parë. Aktualisht në këtë shkollë mësojnë 420 nxënës, të cilët krahas marrjes së një profesioni në një kohë të shpejtë, në fakt ata janë bërë tashmë dhe pjesë e tregut të punës. Zhvillimi i industrisë së turizmit ka shtuar dhe në Sarandë interesin e të rinjve për shkollat profesionale. Duke parë orientimin e tregut të punës, të rinjt po zgjedhin shkollat profesionale, sidomos degën e hoteleri turizmit për të kualifikuar e për të përfituar nga mundësitë e turizmit. U regjistrova në këtë shkollë me degën e hoteleri turizëm, pasi besoj se është vend i duhur për të nisur ndërtime, dua të bëm kuzhinier. Në shkollën e mesme profesionale në Sarandë, nxënësit mësojnë kuzhinën, shërbimin dhe recepcionin. Të gjithë jemi dëshmitarë se Saranda po kthehet çdo vit një nga destinacionet turistike më të rëndësishme të Shqipërisë. Dhe ky zhvillim i madh i turizmit kërkon edhe një personel të kualifikuar për hotelerin dhe për turizmin. Këtë vit numri i regjistrimeve është rritur, ndërsa pritshmëritë e drejtuesve të shkollës janë që kuota e nxënësve në hoteleri turizëm të shkojë në 60. Deri tani në këtë periudhë, në një vit më parë nuk ka pas regjistrime, kurse tani ne kemi 24 regjistrime dhe shpresojnë që numri i nxënësve të rritet për të hapur edhe një klasë të re, sepse duam të futim një profil të ri, një degë të re të gujtës turistike, sepse kjo është një kërkesë e kohës, sepse shkolla jonë funksionon sipas tregut. Saranda është kthyer në një pikë kyçe të turizmit në Shqipëri, e përrjedhoi të rinjtë në qytetin jugor, por orientojnë dëshirat e tyre profesionale tek mundësitë që ofron turizmi. Në Tiranë, këtë vit arsimor do të shtohen 10 shkolla të reja përfshirë godina të ngritura nga themelet pas shëmbjes nga tërmeti. Kryebashkia Kuvelier dhe Ministri i Brendshëm Taulant Balla garantuan masa të shtuara sigurie pranë shkollave për mbarvajtjen e procesit mësimor. Rikthehet si çdo shtator, ndalimi për qarkullimin e mjeteve të mëdha në Tiranë në mëngjes, kur është edhe fluksi më i madh drejt shkollave. Në prag të nisjes së vitit të ri shkollor, Kryetari i Bashkisë së Tiranës Erjon Veliaj dhe Ministri i Brendshëm Taulant Balla i dhanë porositë e fundit administratorëve të shkollave, efektivëve të policisë bashkiake dhe asaj të shtetit. Për të eliminuar mësimin me dy turne,
kur e Bashkiaku Velia i tha se 10 shkolla të reja do të hapin dyert për nxënësit këtë vit. Ndërsa bërtitën zgjidhje trafiku të rënduar, Velia i riktheu dy urdhra të mëparshëm. Perimetri i sigurisë në shkolla do të zgjerohet, ndërsa ndëshkimet për ata që tregtojnë lëndë narkotike apo mbajnë armë pa leje brenda këtij perimetri do të shpërsohen. Qëllimi, tha ministri i Brendshëm, është parandalimi i kriminalitetit, angazhim që sipas Krye Bashkiakut nuk përfundon me mësimin, pasi në Tiranë rreth 70 shkolla, orëve të 5 ditës, funksionojnë si qendra komunitare ku zhvillohen aktivitete sportive. Mirë, shkëputemi për pak, rikthehemi më pas në studio. Jemi rikthyer në këtë transmetim të drejtë për drejtë, flasim për situatën e rënduar nga përmbytjet në Turqi, Greqi dhe Bullgari. 14 viktima janë regjistruar deri më tani, ndërsa ka një numër të lartë personave të cilët e rezultojnë të zhdukur. Vërshimet e urave kanë shkatëruar banesa dhe rrugë, ndërkohë që janë evakuuar qindra banorë. Këto janë pamjet apokaliptike nga përmbytjet në Greqi. Në rrjetet sociale qarkullojnë pamje ku shihen vërshimet e frikshme të ujit në rrugë dhe njerëz që tentojnë të shpëtojnë duke ndihmuar njëri tjetrin. Një 49-vjeçar humbi jetën si pasojë e përmbytjeve, teksa numri i fataliteteve në vendin fqinj ka arritur në 4. Banorët e fshatrave në Kardica janë zhvendosur në çatitë e shtëpive, pasi e gjithë zona është zhytur në ujrat me baltë, si pasojë stuisë fuqishme Daniel. Mira njerëz kanë thirrur autoritetet për ndihmë, pasi janë bllokuar në banesat e tyre. Qeveria ka angazhuar forcat armatosura si edhe helikopter për lirimin e qytetarëve. Aktualisht, situata më problematike është në Kardica, Trikala dhe Volos. Situata është e vështirë edhe në Evian Veriore, ku shtëpit janë përmbytur dhe banorët janë bllokuar. Rreshje të dendura shiu janë parë edhe në kryeqytetin grek, Athinë, ku shumë rrugë u bllokuan. Të gjitha linjat e trenave ndërmjet Athinës dhe Selanikut janë ndaluar. Me përmbytje masive po përballet edhe Turqia. Pamjet të publikuara në rrjetet sociale nga zemra e Istanbulit tregon situatën e vështirë me të cilën po përballen qytetarët. Më shumë se 1750 shtëpi dhe biznese u pushtuan nga uji. Përmbytjet që erdhën si pasojë stuhive të furishme në një zonë kampingu në Turqin veriperëndimore, pranë kufirit me Bullgarinë, i mori jetën të paktën 5 personave, ndërsa një tjetër rezulton i zhdukur. Në Bullgari, moti i keq përgjatë këtyre ditëve u ka marrë jetën 4 personave, ndërsa autoritetet kanë shpallur gjendjen e jashtëzakonshme. Shumë lumenj kanë dalë nga shtrati dhe disa ura janë shkatëruar, duke sjellë probleme të mëdha në qarkullim.
Gjykata e lartë në Meksik ka dekriminalizuar abortin duke legalizuar kështu në të gjithë vendin ndër prerjen e shtatzanisë. Në 20 nga 32 shtetet e Meksikës, kjo procedurë ishte e ndaluar, por vendimi i gjykatës së lartë i cilëson dënimet si jo kushtetuese dhe në shkelje të drejtave të njeriut. Gjykata e lartë e Meksikës sodhi poshtë të gjitha dënimet penale federale për abortin, duke vendosur se ligjet kombëtare që ndalonin procedurën ishin jo kushtetuese dhe shkelnin të drejtat e grave. Me këtë vendim legalizohet ndërprerja e shtatzanisë në 32 shtete të Meksikës. Vendimi do të kërkojë që Shërbimi Federal i Shëndetit Publik dhe të gjitha institucionet shëndetësore federale të ofrojnë ndërprerjen e shtatzanisë për cilën do grua që e kërkon atë. Vendimi erdhi 2 vite pasi gjykata vendosi se aborti nuk ishte një krim. Aktivistët e të drejtave të abortit do duhet vazhdojnë të kërkojnë legalizimin e tij shtet pas shteti, megjithëse vendimi i fundit të gjykatës së lartë në Meksik duhet ta bëjë këtë më të lehtë. Në të gjithë Amerikën Latine, vendet kanë bërë lëvizje për të hequr kufizimet e abortit në vitet e fundit, një prirje e cilësuar shpesh si vala e gjelbër, nisur nga simbolet e gjelbra të mbajtura nga gratë që protestojnë për të drejtat e abortit në rajon. Mexico City ishte shteti i parë meksikan që dekriminalizoi abortin 15 vite më parë. Nuk kanë të sosur të lashet për djalin e presidentit amerikan pas akuzave për aktivitetet financiare. Hunter Biden pritet të përballet këtë muaj edhe me një padi për mbajtje armësh, ndërsa ishte përdorues droge. Djali i presidentit Joe Biden, Hunter, pritet të përballet me një tjetër padi. Prokurorët federal në Shtetet e Bashkuara po planifikojnë të kërkojnë një jurie të madhe që të padisë Biden për posedim armësh ndërsa ai ishte përdorues droge. Kjo padi pritet të zyrtarizohet në fund të shtatorit. Hunter Biden po ashtu është nën hetim nga prokurorët federal për aktivitetet e tij financiare dhe tregtare. Gjykatësi federal David Weiss, i cili u emërua nga Departamenti i Drejtësisë si prokurori posaçëm për këtë rast, ju referua një kërkese për ngritjen e akt akuzës përpara 29 shtatorit në një raport mbi statusin e çështjes. Avokatët mbrojtës kanë argumentuar se një marrëveshje që mbronte djalin e kreut të shtëpisë së bardhë nga ndjekja penale për akuzën për armbajtje pa leje duhet të jetë ende në fuqi. Ajo ishte pjesë e një marrëveshje për pranimin e fajësisë mbi akuzat për shkeljet e ligjeve tatimore, që u prish gjatë një paraqitjeje në gjykatë në Korrik. Ai pritej të pranonte fajin në Korrik, pasi bëri një marrëveshje me prokurorët, të cilët ishin duke planifikuar të rekomandonin një dënim me 2 vjet mbikëqyrje. Hunter Biden u akuzua në qershor për 2 krime për mospagim e më shumë se $100,000 në taksa nga mbi $1.5 milion të ardhura që kishte si në vitin 2017, ashtu edhe në vitin 2018. Një 34-vjeçar është arratisur nga një burg i Pensilvanisë duke u bërë kështu edhe rasti i dytë i arratisjes në institucion. Ai ishte dënuar me burgim të përjetshëm për vrasje. Ky është momenti kur një i dënuar për vrasje arratiset nga një burg i Pensilvanisë. 34-vjeçari Danilo Cavalcante u ngjit mes dy mureve, siç u cilësua edhe nga mediat ndërkombëtare si një gafore, duke u mbajtur me duar dhe këmbë për t'u larguar. Pasi arriti në çati, ai ishte në gjendje të zbresë një shkallë në një pjesë që ka më pak kontroll nga rojet e burgut. Kjo është hera e dytë që një i dënuar arrin të arratiset. Shumë kanë kritikuar institucionin amerikan të vuajtjes së dënimit, pasi në fillim të këtij viti një tjetër i burgosur u arratis nga burgu në të njëjtën mënyrë. Punonjësit e burgut thanë se një tel ishte vendosur pas arratisjes së mëparshme, por me sa duket nuk ishte dhe aq i efektshëm. Ushtruesi i detyrës së drejtorit të burgut të qarkut Chester u pyet nga gazetara se si ishte e mundur që një arratisje të përsëritej kaq shpejt pas atij të mëparshmi. Ai u përgjigj: "Ne menduam se bëm përpjekjet e duhura për ta parandaluar atë me tela." Cavalcante u dënua me burgim të përjetshëm muajin e kaluar, pasi u shpall fajtor për vrasjen brutalisht me thikë të ish së dashurës së tij në prill të 2021-shit, për para dy fëmijëve të saj të vegjël. Japonia nisi sërish drejt hënës një raketë kozmike, ajo synon të ulet në hënë në shkurt, pas dy tentativave të dështuara vitin e shkuar. Japonia të njëjtën lëshoi me sukses një raketë me një zbarkues hënor në provën e saj të katërt për këtë vit.
pasi përpjekjet e mëparshme u penguan nga moti i keq. Roveri i quajtur Sniper i Hënës pritet të tentojë një ulje në Hënë në shkurt, nëse nuk përballet me problematika. Japonia ka dështuar dy herë të arrijë sipërfaqen hënore vitin e kaluar. Ajo po synon të bëhet vendi i pestë që zbarkon në Hënë, pas SBA-s, Rusis, Kinës dhe Indis. Ania japoneze pritet të hyjë në orbitën e Hënës brenda 4 muajve. Më pas do të kaloj një muaj duke u rrotulluar përpara se të tentojë një ulje në shkurt. Misioni prej 100 milion dollarësh ka për qëllim të demonstrojë aftësinë e Tokios për të ulur një anije kozmike të lehtë dhe me kosto të ulet në Hënë. Dy javë më parë India bëri histori kur uli me sukses një anije kozmike pran polit jugor të Hënës. 15 orë po kalojnë pran tokës këto ditë, NASA njoftoi se ato nuk paraqesin asnjë rrezik për planetin tonë. Agjencia Amerikane e Hapësirës njoftoi se duke filluar nga dita e sotme, në afërsi të tokës do të kalojnë 5 meteor, 3 prej të cilve janë në madhësinë e një avioni. NASA njoftoi se meteorët do të kalojnë në afërsi të tokës nga data 6 deri më 10 shtator. Më i afërti do të afrohet më shumë se 1.5 milion kilometra dhe më i largët i mbi 5.7 milion kilometra. Shkencëtarët njoftuan se asnjë nga këto nuk paraqes asnjë rrezik për tokën. Megjithatë, për shkak se të 5 asteroidët janë mjaftueshëm të mëdhenj dhe do të kalojnë në afërsi me tokën, zyrtarët në Kaliforni i konsiderojnë ata potencialisht të rrezikshëm. Meteori 2021 me për masa 18 metra do të kaloj sot pran tokës. Dy asteroidë të tjerë thuhet se kanë madhësinë e avionëve, ndërsa të tjerë krahasohen me madhësinë e dy autobusëve. Shkencëtarët kanë njoftuar krijimin e një embrioni njerëzor vetëm nga qeliza staminale. Metoda e re që nuk përdor vezët apo mitrën e gruas hap më shumë shpresa për infertilitetin. Shkencëtarët kanë rritur një etnitet që i ngjan shumë një embrioni të hershëm njerëzor, pa përfshirë njeriun. Topat e vegjël të indeve u bën duke kombinuar qelizat burimore që u sistemuan në strukturat që imitojnë organizmin 3D të gjitha tipareve të njohura që gjenden në embrionet njerëzore, nga 1 deri në 2 javë. Ekipi i Institutit Wiseman thotë se modeli i tyre i embrionit i bërë duke përdorur qeliza staminale, duket si një shembull tekstual i një embrioni të vërtet 14 ditor. Madje lëshoi hormone që e kthyen pozitivisht testin e shtatzanis në laborator. Studiuesit kanë krijuar modele të plota të embrioneve njerëzore nga qelizat burimore në laborator, duke rritur jashtë mitrës, diçka kjo që hap rrugën për përparime në fertilitet, testime farmaceutike dhe transplanta. Ambicia për modelet e embrionit është të sigurojë një mënyrë etike për të kuptuar momentet më të hershme të jetës sonë. Teksa strukturat e vogla nuk janë identike me embrionet njerëzore, studiuesit shpresojnë se ato së shpejti do të jenë mjaft të mira për të ndihmuar në hedhjen e dritës mbi misteret e fazave më të hershme të zhvillimit njerëzor, të shkaqet e panjohura deri më tani të abortit. Kuptimi i zhvillimit të embrionit, veçanërisht 2 javë në mitër, është vetëm një fushë ku shkencëtarët shohin embrionet model që kanë një ndikim. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë newsar, ndërkohë ju kujtoj që për më tepër ju mund klikoni në webin tonë abcnews.al, gjithashtu ju mund të na ndiqni edhe nëpërmjet valvet e radios në frekuenca 105 FM. Në orën 16 do të jeni me kolegin Linda Karadaku.